Organizata Mollkuqet nga Gjilani i Kosovës vazhdon të organizoj festivale për fëmi, ku nga këto festivale shumë fëmi po arrin të prekin majat e suksesit duke u dekoruar me çmime të mëdha. Sot në studio për të folur për arritjen e fundit, pjesëmarrjen e festivalit Etolis de Paris dhe jo vetëm, kam të ftuar drejtoreshën e qendrës kulturore artistike nga Gjilani, Arta Hazirin, Ujusi dhe fëmijët Lina dhe Miri nga Gostivari dhe Mjellma Mehmeti nga Kumanova. Përshëndetje dhe mirë se më erdhët. Përshëndetja Ide, mirësi u gjejmë, falim derit shumë për ftesën. Ma zbukurua studion. E vlerësojmë shumë, falim derit. Falimderimin e fakt është i veçanë, sepse keni ardhur special nga qyteti Gjilanit, për të folur për këtë arritje të radhës tuajën, sepse e thash jo vetëm në festivalin e Francës, ju vazhdimisht jeni aktive me shumë festivale, me shumë pjesëmarrëse, me fëmijët dhe duke sjellur çdo herë çmimet nga më të mëdha. Faleminderit. Atëherë, përshëndetje edhe për ty Mjellma dhe Lina. Përshëndetje. Faleminderit që u bët pjesë e ritmi ditës. Faleminderit dhe juve. Mjellma është fituese e çmimit Grand Prix dhe vendi i parë, apo jo? Lina dhe Miri. Lina, po. Po, unë fillimisht dua ta falenderoj drejtoreshën Arta Hazirin Hiu, që më mundësoj këtë eksperiencë dhe këtë festival në përmjet organizatës Mollkuqe dhe festivalit të saj. Unë jam shumë e lumtur me arritje që arrita atje, me vendin Grand Prix dhe vendin e parë. Po, ndërkone, do i kemi edhe disa pamje, disa fotografi që regjia do i shfaqë nga momentet e festivalit atje kuptohet. Përshëndetje, Mjellma, dhe për ty. Përshëndetje. Mjellma është fituese e dy fishte çmimit të tretë, apo jo, nëse nuk jam gabim? Po, në të qarosh më mirë, Arta. Unë edhe njëherë duat ju falemderoj për këtë mundësi që në avdat muat si drejtoresh organizatës Mollkuqe dhe po ashtu edhe talenteve. Ne si organizat, qëllimi jonë është me i supportu të gjithë talentet të mbarë trojeve shqiptare. Në këtë rast, organizata Mollkuqe është e hapur gjithmonë me i mbështet dhe me i supportu talent edhe nga Maqedonia. Në këtë rast e kemi këto Lina dhe Mirin nga Gostivari, që pëthuj se që 9 vite është pjesë organizatës dhe festivaleve tona që ne i zhvillojmë në Gjilan, në Kosovë, Rising Stars dhe Mollkuqet, po ashtu tash nga u ka bashkan gjitë edhe Mjellma Mehmeti, e cila besoj shumë që premton shumë për arritjet e saj profesionale. Është shumë knatësi të punosh me talent si Lina dhe si Mjellma, sepse realisht kur punon me talent dhe rezultatet janë të pritshme. Pjesëmarrja jonë në festivalin Etolis de Paris ka rezultu shumë sukses, shumë me çmime shumë profesionale, duke fillu me çmimin kryesor, Grand Prix dhe vendet e para, të dytat dhe të tretat. Etolis de Paris ishte edicioni 29 me radhë, ku si për qëllim ky festival zhvillohet për me zbulu sa më shumë interpret të muzikor në fushën e muzikës, në atët të folklorit, si dhe në atët të valzimit. Ne si organizat, do me thonë, përfacuam shtetin e Kosovës, po ashtu dhe të Maqedonijës, me 12 garus nga kategoritë të ndryshme, do me thonë, dhe Lina, e cila performoj dy këngë në këtë festival, të cilat këndohën në gjallë, arriti të merë vendin e parë të kategorisë sësaj, dhe po ashtu dhe Mjellma, e cila është paraqitur me këngë originale, këngë, dhe me thonë, të kompozuar nga kompozitor shqiptar, si dhe u paraqit edhe në seksionin e instrumentit të pianos, kori sukses në vendin e tretë. Një gorë shumë e egrë, 500 garus vlinë të theksot kanë qenë në gorë, po, dhe realisht shtetë të ndryshme, dhe me thonë, qëllimi këtyre festivaleve është edhe këtë kryojnë mitësi të reja, njëherit edhe të promovojnë kultura, dhe me thonë, multidimensionale, dhe po ashtu të fitojnë dhe respekt reciprok për ta respektuar traditën e shteteve dhe të kombeve, dhe me thonë, të vlerave të multinacionale të shteteve të ndryshme të kombeve. Po ashtë, dhe me thonë, ajo që ka është për mu vlerësuar, sepse
në çdo festivalet internacionale të fiton një eksperiencë të veçantë dhe atë eksperiencë sigurisht do ta ruash me shumë nostalgji dhe do ta mbash për vete dhe do ta zhvillosh edhe më shumë do të kërkosh nga vetja të punosh dhe të arrish edhe më lart. Kështu që vajzat nuk po ndalëm dhe unë si drejtoreshe kësaj organizate normalisht që do t'i mbështes gjithnjë dhe po pres edhe shumë përfaqësime të tjera që ftesat i kemi marrë nga një organizatë botërore, e cila është VAPA, ku fati i mi mirë organizata ime Mollkuqet, e cila operon në Kosovë, po që gjithmonë po e vlejtë të teksoj sepse dyrt janë të hapura për krejt talentet dhe nga Maqedonia dhe nga Kosova. Dhe nga kjo studio. Me që se vajzat i kemi nga Kosivari dhe Kumanova. Nga kjo studio bëj thirrje dhe me thonë të gjithë talentve të cilët janë nga Maqedonia, unë bashkëpunoj ngushtë edhe me drejtor të festivaleve këtu në Maqedoni të cilat zhvillohen, festivali junior në Kostivar, kolegja ime Abetime, festivali Bilbilat e Korapi, D-Fest, Dibra e Maqedoni, Zinqe, Mimidinovski, janë kolegë të mi të ngusht, ku ata gjithmonë fëmi të cilat ka një talent, ma të theksum në këndimin gjallë. Ju propozojmë. Më propozojmë që t'i shtym ata ma përpara dhe të kalojnë edhe me një stand tjetër të festivaleve se ato që ndodhin brenda neve. Po, le flasim pak edhe me vajzat, na shprehin pak ato emocionet dhe pritshmëritë e tyre, sepse besoj që sidomos Lina ka qenë e habitur kur ka marrë çmimin e parë dhe çmimin Grand Prix, më falë. Cilat ishin ato emocionet që i përjetove atë ditë në skenën franceze? Sigurisht që kishte emocione, sepse çdo sfidë i ka emocionet e veta. Kur u shpërbleva me Grand Prix dhe vend parë, u ndjeva shumë e kënaqur dhe shumë e lumtur sepse kishte shumë garues, në mes shumë garuesve, diku 500 garues, isha unë ajo që rëmbeva vendin e parë dhe ishte një emocion i papërshkrueshëm. Sa e patë pastaj të vështirë të interpretosh live? Unë live kam interpretuar që në moshë shumë të vogël dhe nuk ishte shumë për të habitur, ë? Jo, por gjithsesi unë kam pasur emocionet, por ishte shumë e bukur. Po, si cilat janë pastaj ato komentet që i more, komentet e para që të arritën, me qenë se ke qenë në Paris dhe besoj që telefonatat nuk kanë të ndalur në ato momente nga familjarët, nga miqë që ke marrë? Po, ato ishin lumturuar shumë se si kam performuar dhe kishte shumë komplimente dhe i falenderoj shumë edhe ato. Po, dhe Mjellma, qëfa mund të thuash ti për pjesëmarrjen tënde në këtë festival, me qenë se hera e parë që je pjesëmarrëse, dhe cilat janë ato emocionet që i ke parapri për gjatë performancës tënde? Unë u gëzova shumë se dy vende të treta dhe gëzimi im ishte i papërshkrueshëm. Të shtuar pastaj me motivi për të vazhduar edhe më tej për të bërë edhe këngë tjera, sepse në një farë forme fëmijët kur marrin atë feedbackun me çmime, sikur i shtohet vullneti për të punuar edhe më tej, a? Është shumë e vërtetë, sepse fëmijët çdo herë unë them do të kemi shumë kujdes, sidomos kur punon me mosha të më të vegjël siç është Mjellma, sepse kjo vetëm ka filluar ëndrrën e saj. Dhe ne si profesionistë, si pedagog, si muzicianë profesional, do të kemi shumë kujdes se çka duhet të servojmë që Mjellma të jetë të ecë në hapa të sigurt. Unë gjithmonë ajda them se me fëmijët nuk duhet të punojmë vetëm në fatkeqësisht Kosova, po dhe Maqedonia, po gëzon festivala me shumë playback të këndimit rajshëm. Nëse dojmë të mbrim dhe të adim saksisht se një fëmij do të shkoj drejt një suksesit, ati fëmijës duhet të jashtrujmë rrugën të ushtroj sa ma shumë këndim gjallë live, të punohet mirë me teknikat vokale, të punohet mirë me diafragme, të punohet mirë me atë zë të përpunohet. Normalisht du të tashtë Lina, ka një moshë që du të me pasë edhe kujdese dhe përzgjedhja e këngës. Është ajë ndryshimi vokal me gjithse Lina ta një visheka të i kalu dhe puna bëfason me zërin si shka qenë si Mjellma dhe tani është zhvillu shumë. Është për të komplimentuar, sepse është zhvilluar vokalisht aqë shumë. Bile këngë të cilat i zgjedh për festivale, zakonisht bashkë i zgjedhëm edhe konsultoheme, se duhet jetë kënga me një diapazon ma të zgjeruar për me pretendu, për me marë një çmim profesional, sepse gara është shumë e egrë.
dhe vajzat çdo ditë më shumë po mbefasojnë edhe po mbojnë krenare dhe po mua si trajnere po më japin motiv shtesë për me punu me këta talente dhe për me i suportu në gjitha festivalit ku ne si organizat nuk kena mundal tani, se shpeti do t'jemi me 25 shëshore dhe në Greqi. Në cilin vend të Greqis, në Athinë? Jo, jemi në Katarini, është një vend bregdetar, ku dhatë festival e organizata VAPA, e cila është do me thonë e shtrim gati se pëtuj se në gjithë botën, po ashtu kemi marë pjesë edhe në Mars në Prag të Republikës e Qekisë, dhe aty kemi pasë eksperiencat veçanta, kemi jetë përveç anës profesionale, mu më gëzëm faktit që këta talente dhe me një fjallë dhe për pavarëson, sepse këtë radhi këmë pas dikun 13 garus dhe... Kanë qenë pa prinder? Një numër mëj matë kanë qenë pa prinder dhe kemi bërë shqititje, kemi vizitu Parisi Magjia në vete, Disneyland, kemi bërë vizitat të ndryshme, krye qytet botëror i modës, ta themi, dhe për neve dhe për audiencën e publiku të Parisit ka qenë shumë privilegj të marim pjesë dhe të performojmë para ati publiku. Cilat janë këngët pastaj që performuat Lina dhe Mjelma? Këngët tuaja, mund të nashpalosni? Po, sigurisht. Edhe sa ishte vështirë për zgjedhja e tyre? Unë kam zgjedhur një këngë rock dhe njëra world hit ose pop. Në këngë rock është You Make Me Wanna Die nga një band rock. Dhe në World Hit kam zgjedhur Shallow nga Lady Gaga dhe Bradley Cooper. Po, Mjelma? Kurse unë kam zgjedhur këngën time, originale, dhe Lost Boy. Këngën të ndë originale në gjuhën Shqipe? Po. A, dhe me thonë, ka qenë e lejuar që dhe në gjuhën Shqipe të prezentohen? Po, të këngë këtë originale, dhe me thonë, ka qenë e lejuar kënga e autorit shqiptar, dhe me thonë, ka pas shtetet të ndryshme të botës ku kanë qenë pjesë asaj gare, nga Gjorgjia, Ukrajina, Moldavia, Letonia, e shumë shtetet e tjera, por që ne u shkëmbym dhe u pasurum edhe me interpretimet të ndryshme të gjitha këtyre shtetetve që ishin prezent këti festivali. Në zonë se tona mësuan shumë, edhe rrët koreografive, edhe rrët eksperiencave të ndryshme të tyre, kulturave, gjitha këtyre. Po, pastaj për çështjen e orkestrës, si ishte bashkëpunimi, keni ka qenë orkestra e juaj, ku kanë performuar vajzat, ose orkestr e festivalit? Sepse dhe ajo është rëndësishme kur gjenë një bashkëpunim të mirë me orkestrën. Në këto festivalin internacionale, shumë nga festivalet, gëzojnë dhe orkestra dhe binde. Po me një gara që të ma dhe me 500 garuz dhe me thonë ka qene pa mundër të zhvillone kushte me orkestr, ka shkuar në përmjet instrumentalit karaoke. Dhe me thonë në këtë form është zhvillu edhe festivali. Dhe në pas, zërimi ka qenë gjdo gjë live. Gjdo gjë live, zërimi ka qenë në nivelin shumë profesional, tonisti, po ashtu i cili ka kontrolu zërin dhe muzikën, dhe me thonë gjithë shka ka qenë shumë profesionale dhe ne kemi mbetur, dhe me thonë, të fasionuara nga organizimi prestigjios i këti festivalit Etulisë de Paris, edicion kërë i 29 me rodhë. Artam, thuaj, sa po shprejet interesimi i prinderve për të sjellur fëmijët në qendrën tuaj për të bërë pjesë e qendrës, më pas për të marë pjesë në festivalit të tila prestigjioze? Realisht të nderi me tani, po i gëzoj dikun 15 vite që po mirem me këto festivale. Kam fillu më sëpari të kryoj festivalet e mija, më lëku që si një festival më barë këmëtar, pas taj duke shkuar në shumë festivalet, duke marë ftesa, posh edhe ne si Kosovë duhet të gëzoj një festival internacional dhe e kryova festivalin Rising Stars. Tutje, puna e mirë profesionale, promovimi mirë i delegacioneve të cilat une zakonisht kam përzgjedh me i dërgu në këto festivale, kam arrit të marrë dhe ftesat të ndryshme, dhe kjo e fundit që ka qenë, dhe me thonë që shi ambitort është që të jemë në president për Kosovë, Shqipëri, Maqedoni nga organizata VAPA, ku të gjitha ta garus të cilët dojnë të marim pjesë në festivale mbranda umbrellës VAPA, duhet të shkojnë në përmjet organizatës ti me Mëllkuqet. Interesimi është shumë i madhë, tani gjithë ditë po kam edhe antarë të ri që po i bashkan gjithës, sepse kam pa punën e mirë transparente, punën e mirë profesionale, dhe me thonë gjithë shka transparente para prindit, dhe me thonë para publikut, para
atyre drejtorëve të cilët ne bashkëpunojmë, sepse ata e shohin shumë edhe këtë anën profesionale dhe njerëzore dhe normalisht edhe duhet të jesh shumë e përgjatshme kur lidh një bashkëpunim me një organizatë. Dhe kur merr diçka përsipër. Ndërkombëtare, do të më kanë jashtëzakonisht shumë e saktë sepse ata kërkojnë shumë para se unë me dërgu delegacionin, du të mbushësh shumë formular, aplikacionet të ndryshme, dhe me thonë, në vazhdimësi du të jesh në kontakt me drejtor të atyre festivaleve. Interesimi është, unë e shpesh herë i ftoj prindre dhe mundohem ju dhonë edhe konsulta që me mujtë me ishrydzu edhe institucionet të cilat ata jetojnë dhe veprojnë që këta talent du të përkrohan, ju të gjithë dhe me thonë ka ngëzu mundësin mu përkro financiaresht nga shteti ku ata jetojnë, por unë bëjë thirje nga kjo studio se talent si që është Lina dhe Mjellë ma tash sa po ka fillu rrugtimin du të përkrohan nga institucionet ku këto jetojnë, sepse këta janë e ardhmja e këti vendi dhe ne pa tjetër që do të krenohemi dhe gjithmonë po krenohemi edhe ne në Kosovë me ambasador të artit të cilët po na sjellin medale, trofe, çmime, diploma, çdo ditë më shumë. Po sa gjenti për krajën institucionale në Kosovë, për financa, por edhe përveç institucioneve edhe nga donatorë të ndryshëm që shprehen dëshirë që të ndihmojnë organizatën tuaj? Sa i përket donatorëve, fatkeqësisht deri më tani në gjitha këto përfaqësimet nuk kam një donator. Pse jo, bëj thirrje edhe nga kjo studio që ne të na mbështesin sepse ne po dërgojmë dy flamuj në përfaqësime, flamurin Kuqezë dhe flamurin e Kosovës çdo herë. Por brenda institucioneve tek ne për shembull në drejtorinë e kulturës, rini dhe sport, është një ligj që ty të penalizon të mendosht të bësh mrenda vitit 2 apo 3 projekte. Do me thonë është thirrja e cila del në kuadrë të drejtorisë kulturës dhe ministrisë kulturës, por që ti kitë drejt të aplikosh me një projekt. Unë edhe pak më pare potencova që i realizoj festivalet Rising dhe Mëdhkuqet, por në qovë që unë dërgoj një kërkesë edhe për këto udhtime dhe përfaqësime atëherë rizikohen që Mëdhkuqet dhe Rising mos të realizohen, mos përkrohen. Kjo është, mendoj që është një gabim, sepse një njeri cili ka ambicje, një profesionist cili ka shtysë që donë artin të qojë më lartë dhe më lartë, nuk duhet të cenuar në këtë formë, por duhet i për të përkroja aty ku e meriton dhe aty ku silën çmimet, mos të mendohet ndoshta në këtë logikë me... Se mendoj se puna kushton neve, se realisht edhe une shkoj me financimet mia, për post një si antar jurie, se ne edhe jemi tëftuar në shumë festivale në panelin e juris profesionale, vlinë të kësot, por që garus të cilët ne i dërgojmë, nuk kem drejt me i votu. Ti votone? Po, ata këta votone nga paneli juriz nërkomtare, shteteve tjera, por disë cili panelin e vetë, do me thonë, nuk ka të drejt delegacionin e vetë të votoj. Qa, cili është festivali i radhës që priqëmërituaj a janë të dukshme, sikur në këtë të Parisit? Po shpresoj që edhe në Greqi kam e që një eksperiencë shumë e mirë. Mendon që do mi pritë një njëtë si kur qytetarët e Parisit nga Grekët? Po tani gjdo shtetë i ka ato politikat e veta. Politikat e veta, për shambull në Prag kemi kalu jashtë zakonisht mirë, ku po du me falemderu edhe ambasadorën e Republikës Kosovës, e cila nga ka të regu shumë një bujari, e cila ka dollë nga ka prit në aeroportin e Kosovës edhe nga ka ofru mirë së ardhje. E fatkeqësisht ambasada e Kosovës në Francë nuk e bërë të njëjtën. Kam dërgu e-mail dhe kam njoftu për evenimentin i cili do të mbohet në Paris dhe ku ne si një delegacion nga Kosova me fëmijë edhe nga Maqedonia do të jemi pjesë e këtij evenimenti. Nuk më kam përgjigjë në e-mail adresë, do të thonë tek mas 14 dite më ka kthy një përgjigje. Dhe unë kam kërku që të vinë të jem pjesë e evenimentit të përkrahin në format të ndryshme nga fëmijët tonë një mbështetje domethënë morale ashtu. Dhe ata nuk e gjetën kohën dhe mundësinë të jenë me ne, përkundër
ambasadorës në Pragë, e cila na ka qëndru tërkohës ofër edhe na ka dhënë shumë motiv, na ka dhënë shumë dashni, bujari, mikpritje. Urojmë që këtë ngërësi ta gjeni edhe në Greqi dhe në vendet tjera që planifikoni të prezentoni, kuptohet. Uroj. Arta, unë ju falenderoj shumë që bëre pjesë e Ritmi Ditës bashkë me vajzat të cilat triumfuan në Paris. Vërtit është në atësi kur në përfaconi dhe njësish dhe me thënë ne si popull në shtetet e huaja, më saksisht në një shtetë si Parisi, në një shtetë me renome dhe me kultur të lartë, do thoja. Unë uroj që edhe në Greqi të na vini me shumë çmime, pastaj të na vini edhe në studio me ato çmime të Greqisë, sepse vërtit vlen që vlera atë shqiptare të triumfojnë anë mba në botës. Faleminderit shumë, Aida. Ishte shumë knatësi. Bashkë në emër timin dhe të organizatës dhe në emër të nxënësve. Na ju falemderojmë për mbështetjen dhe për supportin ju dhe televizionit juj dhe shpresoj të shihemi shumë shpejt. Faleminderit. Pa dyshim, pa tjetër. Shumë faleminderit.